Të nderuar shikues të emisionit Rrënjët Tona, përshëndetje kudo që jeni dhe po na ndiqni. Ja ku po takohemi përsëri në emisionin ton me këngëtar, artist, valltar, ansamble të ndryshme, të cilët vinë në emisionin Rrënjët Tona dhe prezantojnë bukurinë e folklorit ton. Sot kemi ansamblin e këngëve dhe valleve Hasan Prishtina nga Vushtrria. Me mua këtu është edhe njëri nga antarët e ansamblit të këngëve dhe valleve Hasan Prishtina nga Vushtrria, zotri Shaban Krasniqi. Përshëndetje zotri Shabani, mirë se ke ardhur në emisionin Rrënjët Tona. Përshëndetje zonë shkurt, është kënaqësi. Ju falenderoj shumë për mundësinë që na keni dhënë. Vushtrria, përveç se është një qytet shumë i bukur i Kosovës, ka edhe lashtësinë e vetë. Mirë po, bukuria e kësaj është, sërse ne ka dhënë një emën të madhë të historisë kombëtare. Është emri Hasan Prishtina, me të cilin mburët të gjithë të kombi. Pastaj janë krenarë dhe institucionet tona që bartin emrin e ti. Sa ju motivon juve kjo, që edhe ansambli juaj i këngëve dhe valleve mban emrin Hasan Prishtina? Shumë motivim veçantë, kur dihet personaliteti i ti, dihen kontributet e Hasan Prishtinës, heroj ton kombëtar, në lamit ndryshme, po kësa e radhe do të ndalesha shumë shkurt në kontributin e ti në inicimin e themelimit të grupeve të para muzikore, në të vërtet, fotografia atje është banda frymore e qytetit Vushtrris e themeluar në vitin e largët 1916. Dhe me thënë, para 102 vitesh është themeluar kjo band, kurse veglat instrumentet janë blerë në Vjenë të Austrisë, pikërisht nga Hasan Prishtina. Ju jeni aktiv mjaft dhe mbrenda dhe jashtë vendit, prezentoni vlerat tona edhe në festivalet të ndryshme. Sa është e vështirë kjo? Në umajt ky niveli i suksesit? Do them të drejten, pyetja ju është shumë e qelluar, sepse në sistemet e kaluara ndoshta ka pas shumë çalime në lëmi tjera, po sa i përket ansambleve ka pas më tepër përkrahje. Tash kemi një përkrahje, po gjithsesi them që me një përkrahje më të sinqert, ansambli ynë do të arrinte të ishte konkurente me ansamblet më prestigjioze shqiptare. Megjithatë, falë angazhimeve, po dhe përkrahjes nga komuna në një mas, ne kemi marë pjesë 3 herë radhasi në festivalin gjithë kombëtar, Gjirokastra, 2004, 2009, 2015, gjithmonë në kuadër të grupit të Kosovës. Përveç kësaj, kemi marë pjesë në përmeti shumë kulturor i vitit 2003. Gjithkun jemi pritë shumë bukur. Tash gjeneratët e reja, sa janë të interesume me njoftë traditën, me kontribuo për ruajtjen e traditës? Tua thëmë të drejtën bastardimi që ka ndodhë nivellet ndryshme, sidomos në media, ku sforcohet me të madhe bastardimi këngës Shqipe, po edhe radio e portalet gjitha ato e kanë dëmtuar shumë këngën, sidomos redaktorët e muzikës e gjitha ato. Pra ndaj, pyetja ju e shumë e qelluar, sa mund të rezistoj nga Shqipe të gjithë këtyre sulmeve. Për fatë mirë, në Vushtrri kemi hapje në shkollës muzikës që sa vite,
ku punohet me një entuziazm, ndonë se dhe aty me kushte mjaft të vështira deri si vjet, kanë dalë valtare, po mendoj, instrumentistët e parë, të cilët po e përforcojnë edhe ansamblin tonë. Kemi dy violiniste shumë të zonja, po kemi edhe të tjerë që presin të në bashkohen. Kemi solist shumë të talentuar, kështu që vështria punon, vepron, të mbaj, me ndere emnin e Hasan Prishtinës ma. Ndryshimet për ndodhin, do me thënë, dhe konga Shqipe nuk ka mujt me i shpetu gjithë këtyre, si ti them, këtyre turbulirave që për ndodhin. Cila është porosia juaj për kultivimin e mirësill të kongës e bukur Shqipe? Po, unë kam një porosi shumë të shkurëtër. Se cili prej nesh, individualisht, sidomos institucionet në këtë radhë, ansambli kongëve dhe vallave të tjera, të kultivojnë vetëm vlera, që asnjëherë të mos turprohemi për atë që kemi bërë. Unë them se ka plot individ të cilët merren si yje e të cilët e kanë dëmtuar këngën Shqip aq shumë, sa që asnjëherë nuk mund të rehabilitohen. Pra, ta kultivojmë këngën tonë më të bukurën këngë që kemi. Mi gëzosh 15 pra në vera, moje bukur.
bukur përësia, o sepse moj bukuri, kemi ndodhur ja bargji. O sepse moj bukuri, kemi ndodhur ja bargji. Hey!
historisë, vlaka e osos në dvranine, Ali Pasha prej njanine. Boletini Mitrovices, Azem Bejta prej Drenises, Meni Zakush o Shqiptare, Rod Bashkimi, Unë Komtarorohe. Rod Bashkimi, Unë Komtare. O shqiptar dalonit zite, leni grindje tas merite, meni zakush o shqiptare, rod bashkimi, yn komtarorohej. Rod bashkimi, yn komtare. Të ndërruar shikues të emisionit Rrënjët Tona. Sot kemi ansamblin Hasan Prishtina nga Vushtria. Dëgjuam për historikun e këtij ansambli, ndërsa në vazhdim do të flasim për pjesën artistike. E të ftuar kam Driton Vërboftin, është udhëheqës artistik i këtij ansambli. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje. Njerët ju përgëzoj për emisionin dhe për blerat e këtij emisionit, që ruan traditat e blerave barë shqiptare për mes këti emisionit. Gjithësësi, këtë po e pasuroni ju dhe ansamblet e tjera që i kemi pasur dhe do t'i kemi në vazhdimësi. Do shta do të mund të na tregoni se si kanë qenë këto vite për ansamblin tuaj sa i përket pjesës artistike, keni vazhduar të sjellni traditën, të abartni në këtë kohë dhe do shta keni përpunuar këngën, vallën? Ky ansambël në vetë përmban shumë antarë në tri sektore. Sektori i muzicienve dhe solizve, si dhe valtarëve. Begatimi këti ansamblit bëhet kryesisht me antarë të ri, ku gjithëherë në bashkëpunim edhe me shkollën e muzikës të Tashko që ekziston në qytetin e Vushtrisë, kemi bashkëpunim jashtëzakonisht mirë dhe gjithmonë begatohemi me antarë dhe antarët të reja. Vushtria njihet si qytet i kulturës, por cili është interesimi i këtyre të rinjeve për të qenë pjesë e ansamblit tuaj? Interesimi është mjaft i madh, për shkak se ky ansambël çdo vit bën një festival të shkollave, ku për atë festivali dalin shumë talent të ri, që do me thonë edhe begatojmë ansamblin me këta talent, si në këndem, si në instrumente, si në valzim, do me thonë, krye me koreografin Agim Munishi, cilë me një punë shumë zelë shumë. Punën me këta valtarë të këtyne grupë moshave, të grupit të parë, grupit të dytë dhe të tretë. Karakteristike ansambli tuaj është edhe pjesëmarrja në festivalet të shumëta, edhe për te i vendit dhe rëmbimi i qmimeve të para, ndoshta të dyta, knatësi për t'i pasur dhe t'i motivuar këto gjeneratat e reja? Do shta janë të pa nëmër ta shpërblimet që kemi marrë me këtë ansambël në për festivalin ndryshme, si me solist, si me orkestrin, si ansambël komplet, po janë të panumër të ndësha. Gjithësësi, ne ju dëshirojmë shumë suksese në të ardhmen dhe natyrisht urojmë që të abartni këtë tradit edhe për mes gjeneratave të reja. Faleminderit, do të mundohemi çdoherë traditën tonë të ruajmë. Thank you.
në hapsirën konkuruese nga ansambli Hasan Prishtina Vushtri, vjen Elvira Mazhiqi dhe kënga Pramvera filloj me ardhë. Përshëndetje Elvira dhe mirë se erdhe në emision. Përshëndetje e dashur. Nga dëshira për të qenë pjesë e ansamblit dhe për të kënduar këngën shkodrane? Po shikoj tash, dëshira për muzikë ka fillu qysh herët, ku më së pari isha u regjistrova në shkollën e ulë të muzikës të ftata shkon vështre. Më pastaj fillova dhe zhvillimin më të tjeshëm në antarësimin në ansambl, që kjo ishte një ndër përvojat e mia më të bukra, të them. Dhe ja ku jemi tash këtu, po konkuroj me këngën shkodrane Pramvera filloj me ardhë. Dhe e ke sjellë në verzionin tënd? Po, në verzionin tim, ashtu si që këndoj dhe e kanë kënduar gjithmonë. Shikuesit do të kenë mundësi natyrisht ta ndjekin në webfaqen e Red Media duke klikuar dhe këngët, instrumentalet dhe vallët të cilat do të jenë në gard do të mund t'i ndiqni në Red Media. Të gjithë ato këngë valle apo instrumentale të cilat do të kenë më shumë klikime do të shpërblehen nga Red Media. Unë të falenderoj shumë. Faleminderit. Suksese. Shumë faleminderit. Oh.
Të nderuar shikues, eksponatat që kanë zbukuruar skenën tonë janë nga Muzeu I Qytetit të Vushtrisë. Njëra ndër këngëtarët me një eksperiencë mjaft të madhe dhe që është këtu afër meje është këngëtarja Lidhie Pasoma, e cila vepron në ansamblin e këngëve dhe valleve Hasan Prishtina. Përshëndetje Lidhie dhe mirë se ke ardhur në emisionin Rrënjët tona. Mirë se gjej, e madhja shkurt e Fejza. Faleminderit. Me gjithë qef erdha, kur dita që jeti në këtë emision, më taku pas sa viteve. Lidhie, unë thash edhe ma herët se je këngëtare me eksperiencë, sepse e di nga përvoja ime dhe njihemi shumë ma herët me ty, sepse kemi kënuar bashkë edhe para luftës, edhe pas luftës kemi vazhdua. Sa është e vështirë kjo, me qenë se ti edhe nanë dhe gruja ka veç obligimet e veta të cilat asnjëherë s'lirohet prej tyre. Sa është e vështirë për ty tash edhe ta kesh aktivitetin tënd si këngëtare? Po, si nan, mendoj që kam përkrahjen edhe nga burri edhe nga fëmijët dhe nuk e kam të vështirë pasi që kam në shpirt këngën dhe e mundohem gjithçka të jap nga vetja për ansamblin Hasan Prishtina, sepse në këtë ansambël u rrita që 4 dekada e gjysë në këtë ansambël dhe njihem shumë mirë kur ndihem tash në mesin e të rejave dhe sukseset e rejave tash neve në arinojnë kur t'i shohëm duke kënduar. Sigurisht, sigurisht. Atërë me knaqësi dhe të shofim se me cilin këngë sot ke ardhë në emisionin Rrënjët tona. Pasi që mërgjimtarët tonë bojnë shumë për vendin tonë dhe kam mendu të vinë me këngën e gurbetit, të jenë edhe ata të knaqën me neve kur ju këndojnë këngë të gurbetit. Atër me knaqësi do të ndjekim Lidhie Pasomën dhe këngën e saj për gurbetin. Thank you.
qenë me bojizura Qika i e shtat i hedhur I e traharuari Pa fillon me zëtë dredhur Vasha së kënduari Kondi se pra një bojivi E të patë të fjuturën Kondi se që zutimi A të betë këmuturën Kondi se pra një Që boj të bijëza As më nërë një dhe mua Nërë pyre e koriza Qmita i e shtat i hedhur I e kraharuari Pa fillon me zëtë dredhur Vasha së kënduari Kondi se pra një burimi E të patë i fjuturën Kondi se që zutimi A të për këmuturën Të ndëruar shikues, në vazhdim do të zhvillojmë një bisedë me drejtoreshën e drejtorisë për kulturën dhe sport në komunën e Vushtrisë dhe është Fatmire Cecilia me ne. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje, mirë se u gjata. Kemi në emision ansamblin Hasan Prishtina nga Vushtria dhe do donim të dim se sa po përkrah drejtoria juaj ansamblin dhe përgjithsisht kulturën dhe gjitha ta që po zhvillojnë këngën, valën dhe po bartin traditën në qytetin tuaj. Ansambli këngëve dhe valëve Hasan Prishtina funksionon në kuadrë të drejtorisë për kulturin dhe sport në komunën e Vushtresë. Pa dyshim që sukseset e këti ansambli na bëjnë që ti mbështesim edhe më fuqishëm këtë ansambl kaq profesional. Së fundi e kemi nxjerrë dhe një vendim për t'i mbështetur edhe antarët të cilët kanë dhere më tani kanë ardhë voluntarisht, ta shëtutje do t'i paguajmë se cilin antarë që vjenë. Sukseset e ansamblit Hasan Prishtina e nderojnë edhe vetë emrin e ti. Unë ju falenderoj shumë për pranin tuaj në studio në emisionit Rrënjët Tona. Shpresojmë që qyteti i Vushtris të begatohet akoma më shumë të ruaj traditën dhe të sjellë këngën dhe valën Shqipe. Faleminderit. Kem t'i valë, lullën për qafin Si zonë marije, trupin si selvi Si rinzjarë e kem, e buzën si qërshin Ajmi dhe plak
ko malin tim Të rënde filen bulu me ves Në këtë natë pagim Puthjen të onë dhe po e pres Në prerin tim do të njej diklim Do të shkrijem dashuri E jatë pres me pagurim Të jetojmë sa jemi tri Kemë të valë, lullën për qafim Si zanë marije, rupin si selbi Si zjarë e kemë, e buzën si qërshim Ajni dhe plako malin tim Të rënde filen bulu me ves Në këtë natë pagim Puthjen të onë dhe po e pres Në prerin tim do të njej diklim Do të shkrijem dashuri E jatë pres me pagurim Të jetojmë sa jemi tri Malin tim Të rënde filen bulu me ves Në këtë natë pagim Puthjen të onë dhe po e pres Në prerin tim do të njej diklim Do të shkrijem dashuri E jatë pres me pagurim Të jetojmë sa jemi tri Shikues të nderuar, ishte ky programi i ansamblit të këngëve dhe valëve Hasan Prishtina nga Vushtria, të cilët prezantuan valët dhe këngët tona të bukura, të cilat i ruajnë dhe i kultivojnë me shumë dashuri. Miru pafshim herave tjera.